Çfarë bën kryetari të rinj për të përmirësuar ekonominë në komunat ku fituan pushtetin? Sa premtime janë realizuar në një vit mandat? Cilat janë opinionet e shtetarve dhe opozitës për punën e Agim Bahtirit? Jo, vallahi, unë s'e di çfarë që ka realizu. Kush është kryetari që bëri 117 zotime e që realizoi shumë pak? Pi gjitha atyre premtime që ka qenë 117, 20% ka përpjekje. Aja doli Imri Ahmeti të ndryshoj Lipjanin. Kretë këto mund t'i mësonin të hënën nga ora 21:30 në emisionin Ekonomia me Erëzën. Ndiqeni në Klan Kosova.